Përmes një mesazhi në WhatsApp, gazetarëve i është dërguar një njoftim i policisë ku thuhet se nuk duhet të publikojnë materialet nga sulmet kibernetike, por sancionohet media ashtu si kundër edhe të drejtat e gazetarëve. Për të folur për këtë dhe më gjerë, kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype kolegen Alba Kepi, drejtë për së drejti nga Roma. Alba, përshëndes. Përshëndetje nga Roma. Prokuroria ndalon publikimin e çdo dhënë të botuar nga autorët e sulmit kibernetik që ka goditur dhënat në sistemin shqiptar, edhe për gazetarë, sancionohet liria e medias. Në fakt të shpar edhe me shumë shqetësim nga mediat e huaja, si shihet edhe në Itali. Padyshim është një shkelje flagrante e profesionit gazetarit dhe shpreh urgjencën absolute që ka Shqipëria për një urdhër të deontologjisë profesionit të gazetarit. Pra, nëse nuk ka një organizim si që duhet të gjitha atyre detyrimeve dhe të gjitha kushteve të cilët plotësojnë për profesionin e gazetarit, pa dyshim kemi një qasje të tillë nga qeverisë. Dhe nëse në këtë ngjarje e cila është absolutisht e papranueshme, le të jetë një motiv për të reguluar profesionin e gazetarit në të bazë asaj si që ka edhe normativa europiane, ashtu që ka dhe çdo shtet e vend demokrat. Padyshim është një çështje që shpreh ato çka pengon ushtrimin e drejtë të profesionit të gazetarit. Detyra jonë kryesore është të mbledhim, të shpërndajmë, të informojmë publikun, është rregull i bazë i profesionit tonë dhe në rast se dikush na autorizon apo në mënyrë urdhëron për të mos e bërë këtë gjë, padyshim është një shkelje flagrante e ushtrimit të profesionit. Dhe çfarë duhet publikoj dhe të ruaj një gazetar, se kur flasim për mos publikim të dhënash, pikërisht ajo çfarë ju thatë, puna e një gazetari? A dyshim, kuptohet se çdo profesion, ashtu dhe gazetarit, ka një lloj rregulli etik që varet nga mënyra se çdo kush prej nesh bën ushtron të profesion. Por në rast se flasim për publikime të dhënash, të cilat kanë të bëjnë me lajme, informacione që janë në shërbim të informacionit publik, në shërbim të qytetarëve shqiptar, që shfaqen apo dëshmojnë ngjarje të rënda, skandale korruptive, skandale kriminale, apo ngjarje të cilët në një farë mënyre dëmtojnë ato çka janë në rregullat e shoqërisë demokratike, padyshim është detyrimi i parë jonë ligjor të informojmë. Dhe askush, nuk mund të informoj, mund të detyroj të bëjë të jap një urdhër të tillë, sepse në fakt në këtë mënyrë kalojmë në një arbitrim të profesionit tonë. Pra, padyshim nuk është i pranueshëm një sqasje e tillë që ka shteti shqiptar, që më shumë se sa një urdhër për të mos për të mbrojtur të dhënat personale, duket më shumë si një urdhër për të mbrojtur interesat e tyre, për të fshehur ato skandale të cilët kolegët gazetarë në Shqipëri po zbardhin ditës. Dhe si shihet nga gazetarët në Itali, ju si gazetare shqiptare, pra në shtetin italian, çfarë thonë edhe kolegët tuaj ndoshta për këtë realitet në Shqipëri? Në fakt, kredilata është shumë e vështirë t'ia shpjegosh, e kanë të pa imagjinueshme, e provova këtë gjë dhe kur ndodhi skandali patronazhistëve, kur i shpjegoja se një sistem të dhënash qytetarësh italian, me së cilëve dhe në mjaft shqiptarë të cilët ungjetojnë Itali, në një sistem të tillë ku gjeta dhe vete, ku gjeta dhe dy fëmijët e mi të cilët nuk kanë lindur në Shqipëri, ishte pa mundur t'i shpjegoja se ekzistonte një sistem i tillë për shërbime politike të një partie e cila prej tre mandatesh drejton qeverinë. Dhe po aq e vështirë është t'i shpjegosh që në këtë moment diçka të kundërt se një shqiptar kërkon që ku kemi një zbardhje të skandaleve të tilla, të cilat dëshmojnë e-maile, dëshmojnë dosje apo dëshmojnë bashkëpunime apo komunikime, të cilat zbardhin afera korruptive, kriminale dhe jo në shërbim të asaj që është një shtet ligjor dhe një shtet demokratik, e kanë të pa shpjegueshme, të pa imagjinueshme të thuhet se shteti po na ndalon. Prandaj them se është një urgjencë
e domosdoshme që të kemi një urdhër dhe një rregullim të normativës së mbrojtjes së figurës dhe të detyrës së gazetarit, por jo sipas rregullave që imponon qeveria, por përmes një bashkëpunimi, përmes një ndërveprimi mes shumë faktorë, si nga ana gazetarëve, si nga pronarët e mediave, ashtu pra të jetë një debat i gjerë publik për të hartuar dhe për të bërë një urdhër deontologjik i cili nuk do të lejoj, nuk mund të lejoj qeverinë të jetë kaq arbitrare me urdhra të tilla, aq më tepër të shpëndarë përmes telefonit, përmes një mesazhi telefonik për të urdhëruar deri në gjopënje. Që pa dyshim një shkelje flagrante dhe në limitet asaj që ka mutuat mjaft mirë që nuk jemi më në ato, edhe pse duket kakofani, por duket sigur vërtet nuk jemi demokraci. Një gazetar të imponohet të mos publikojë një lajm të kandidor, është e pa mundur të imaginohet. Pra ndaj dhe unë kam shumë vështirë të shpjegoj këtu. Po, e qartë. Dhe Alba, unë do doja që për te pra çështjes që shihet me shqetësim edhe nga gazetarët në vendin ton, por edhe më gjëra, ashtu si kundër thash, është një lajm që është parë me shqetësim dhe nga mediat të mëdha si Zëri Amerikës e të tjerë. Unë do doja që ne bisedën të avionim edhe më gjërësisht për të kaluar edhe në zhvillimet që vinë nga shteti italian, pikërisht për zgjedhjet, si janë duke vijuar zgjedhjet në Itali deri në këto momente, si duket klima politike? Klima politike vazhdon të jetë mjaftë nxehtë, jemi vetëm pak ditë, më datë 25 shtator, më falni, pra në këtë të diel kemi zgjedhjet dhe klima vazhdon të jetë me ritme mjaft forta, pasi mungojnë vetëm pak ditë nga mbyllja dhe asaj që quhet heshtja elektorale. Janë ato gurët e fundit që çdo forcë politike, çdo koalicion, çdo pol politik hedhë në betejën elektorale për të pasur sa më shumë vota. Vjet re se shumë forca politike kanë kërkuar dhe përkrahjen e votës së emigrantëve shqiptar, duke qenë se jemi një shumicë, një komunitet historik që jetojmë në këtë vend, kemi shumë prenesh ka të drejtën e votës dhe duket se edhe vota jon është mjaft e rëndësishme në këtë zgjedhje. Pa dyshim, duket se kë nuk do kemi shumë surpriza, të pak të maj sa kam përcjellur sondazhet, kemi një fitore ndoshta të qëndrës së djathtë, me gjitha të presim si do të jetë kjo votë, po të gjithë jam mëse të bindur se do të jetë një fitore koalicionit të djathtë. Puna është se sa do të jetë kjo fitore e bindshme që të mund të krijojë dhe një qeveri të djathtë. Ndoshta, nëse nuk do të arrijet, mund të kemi padyshim ato lore që ndodhin për herë në zgjedhjet elektorale në Itali, që do të kërkohet koalicion me forcat e qendrës apo me qendrën të së majtë për të krijuar më pas një qeveri kombëtare. Po padyshim, është një betejë mjaft e ashpër, është qendra e djathtë e kryesuar nga Fratelli d'Italia me Giorgia Meloni, e cila kryeson Binçëm, është një parti që në sondazhet ka gjasa që Meloni të jetë kështu edhe fituese në këtë zgjedhje. Fituese, kryeministër, pasi është edhe pakti që kanë bërë brenda tre forcat e koalicionit djathtë, që qoftë edhe një votë, nëse një parti brenda këtij koalicioni merr qoftë edhe një votë më shumë, kryeministër bëhet lideri i kësaj partie. Pra në këtë rast është Giorgia Meloni, e cila ka mbi 25% të preferencës së italianëve. Por është një fushat jo e lehtë, pasi Giorgia Meloni shumë herë është akuzuar si post-fashiste, pasi në të kaluar në saj ka qenë në një eksponente lartë të rinjve të Aleancës Nacionale, që konsideroi një forcë politike post-fashiste, ka bërë herë në të kaluar në saj deklarata të cilët kanë konsideruar Mussolinin si një lider të mirë politik. Të gjitha ato që ka ajo ka shprehur në rinjin e saj politike, janë shfaqur dhe janë përdorur nga kundërshtarët e saj politike dhe në këtë fushatë elektorale, i kanë rënduar me thënë të drejtën, por një farë mënyre e ka përdorur ndoshta dhe për të marrë pikë. Pasi vetëm pak kohë më parë ka qenë vetë Meloni, e cila ka kërkuar ndihmën e ministres së mbrojtshme, Luciana Lamorgese, duke akuzuar forcat e tjera politike se po e pengojnë në fushatën e saj, duke ja përmendur shpesh duke e quajtur post-fashiste. Ajo nuk ka pranuar këtë epitet duke komentuar se forca e saj politike ka kohë që e ka mbyllur histori me fashizmin. Pra në një farë mënyre është një lloj fushate elektorale, edhe pse duket e pazakon, pasi askush nuk priste zgjedhjet në këtë shtator,
por ka shfaqur gjithmonë ato që janë e kaluara historike, politike e Italisë, që në lidhjet e ma po pasoja dhe apo dhime që fashizmi ka ende të fortë në publikun italian, ashtu dhe në rolin që e majta italiane ka pasu për të luftuar diktaturën fashiste. Dhe në këtë mënyrë shifet se edhe këto 25 vite më pas vazhdojnë të jenë këto dy fronte kryesore në betejën për qeverisjen e ardhshme italiane. Dhe duket se financimet ruse nuk janë vetëm një shqetësim në Shqipëri, por ashtu si kundër edhe në shtetin italian. Si po vjon kjo ngjarje? Çfarë thuhet? A ekziston ndoshta frika dhe paniku për këto zgjedhje? Që e pa dyshim, edhe këtu një lajm mjaft i fort, por u tregua mjaft i aftë dhe mjaft efikas kryeministri në dalje, Mario Draghi, i cili pati një bisedë telefonike me sekretarin përgjithshëm amerikan Blinken, me të cilën konfirmoi faktin se Italia të paktën në financimet prej 2014 deri në sot nuk është përfshirë në këtë dosier, se mund të jenë dhe disa dosiere, por në këtë dosier që disponon Washington Post, dhe ka konfirmuar, dhe ka qetësuar publikun italian, elektoratin italian, se kandidatët politikë të gjitha forcave politike që garojnë në këtë fushat zgjedhësh, nuk janë në këtë dosje. Po kjo nuk do të thotë se ndoshta dosje të tjera, po skandalet të tjera për financime ruse, priten të vinë, po pa dyshim për këtë dosje që Washington Post ka disponuar dhe ka bërë publik, që pa dyshim krijoi interferencë dhe si humore të këqija apo akuzat të forta brenda fushatës elektorale në Itali. Ndoshta ky ishte edhe qëllimi për publikimin e saj. Për momentin që Mario Draghi, i cili pati aftësinë për të qetësuar situatën dhe tashmë kjo është një ngjarje e harruar për momentin. Qartë, por nga ana tjetër, a është frika për cënimin e këtyre zgjedhjeve kur flasim për këtë skandal? Frika është, ka qenë gjithmonë pas gjatë fushatës zgjedhjeve, por dhe pas zgjedhjeve muaj më pas, janë shfaqur skandale se një parti, një forcë politike ka marrë financime, apo një lider politik ka marrë financime nga rusët. Është një lojë që bëhet mes lindjes dhe perëndimit, edhe tashmë ndihet akoma më fort, pa haruar se jemi në një situatë pazakontë ndërkombëtare, me një luftë në vijim e sipër, me sanksionet forta të Bashkimit Evropian ndaj Rusisë, dhe është më së kuptueshme që ndërhyrje të tilla të jenë. Ka shumë muaj që inteligjenca italiane ka marrë emailet, ka marrë sinjalizime të herpasershme për kanale të caktuara si kanali Telegram, të cilët janë grupe të caktuara që po punojnë për të ndërhyrë në zgjedhjet italiane. Për faktin se Italia ka qenë një nga promotorët e vendosjes së sanksioneve europiane kundër Rusisë. Thuhet madje se interferenca ruse ka qenë ajo që ka ndikuar dhe në rrëzimin e qeverisë Draghi. Pra, ndjehet mjaft fort kjo lloj akuze, apo kjo lloj polemike, kjo lloj debati, si në të gjithë vendet e botës, por me haraqen se Italia, thashë, sidomos Mario Draghi, ka qenë një nga nismëtarët e fort që Bashkimi Evropian të imponoi sanksione kaq të rrepta ndaj Rusisë. Qartë Alban, të falenderoj që ishe drejt për së drejti në Ora News në të bisedë së bashku. Faleminderit.